Përshëndetje këtë dashur teleshikues të televizionit Re, po japim lajmet. Lajmet do të fillojmë me aktualitetet që kanë ndodhur në vendin tonë. Qeveria në seancën e 79-të ka pranuar rekomandimin e Komisionit Shtetëror Infektiv se ka miratuar këto vendime. Duke filluar nga 16 qershor e mërkurë, ndërpritet masa dhe regjimi i posaçëm i lëvizjes të personave dhe transporti publik në territorin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Gjithashtu nga 16 qershori hiqen kufizimi orari të punës objekteve hotelierike, të pompave të karburantit, kazinove dhe bastoreve, kurse gjatë orarit të punës lejohet puna vetëm në pjesët e hapura të lokaleve, përveç shërbimit të pijeve brenda kazinove dhe automat klubeve. Qeveria miratoi konkluzionin që të lejohet mbajtja e ngjarjeve në ambientet e hapura me 50% të kapacitetit të hapësirës, ku do të mbahen ngjarja dhe numri i kufizuar në të vizitorëve maksimalisht gjerë në 1000. Konform rekomandimeve të Komisionit Shtetëror për Infektime, nga 16 qershori lejohet mbajtja e darsmave, ahengjeve dhe hapësira të hapura me maksimum 50% të kapaciteteve në hapësirën e hapur në vend të 100 mysafir maksimal, siç ishte deri më tani. Qeveria miratoi konkluzionin që të ndalohet të vlej obligimi që objektet hotelierike ku organizojnë ahengje të regjistrojnë dhe të paraqesin organizimin notën e hotelierive që udhëheq regjistrimin e dashmave, ahengjeve familjare e të tjerë. Kryeministri Zoran Zaev nuk është optimist se deri më 22 qershor mund të vijë deri në zgjidhjen me Bullgarinë, ndërsa me atë edhe deri tek zhbllokimi i procesit për fillimin të negociatave të Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian para së gjithash për shkak të asaj që atje për momentin ka qeveri teknike. Ai paralajmëroi se me siguri tenti në Bullgari do të ketë edhe një takim me presidentin rumun Radev. Nuk ka dëm, tha kryeministri, nëse me anën bullgare përfundojnë ndonjë marrëveshje e cila më pas do të verifikohet nga qeveria arshme politike e Bullgarisë. Ky është një summit historik, do të mbetet në analet si shansi ynë i parë, jo vetëm për të qenë në Turiezë, por për të qenë i pranishëm në të gjithë proceset, deklaroi ministri i mbrojtjes Radmila Shqeqerinska në lidhje me summitin e parë të aliancës, në të cilën vendi mori pjesë janë tare barabartë. I madhë në ndryshimi nga të qeni dikur në komunitetin dhe me i përmendur si një vend në konflikt, si një vend me shprej se do të bëhet një antarësim që në fund do të përfundoj me veto dhe do të tërhiqe sa më poshtë në agjentën, me vetëm një dëshirë politike për të bërë antarë një ditë. Derisa kjo situat, kur antarësimi Maqedonisë së Veriut në NATO konsiderohet si një nga sukseset e aliancës dhe prove e dyert të hapurva që nuk ishte vetëm teorike, theksoi Shqeqerinska. Industria për teknologji informatike dhe komunikuese është sektori me rritje më të shpejt në ekonominë e vendit dhe luan rol të rëndësishëm në ekonomi si furnitore e vendit të punës dhe kryuese eksportit, theksoi ministri i Shoqërisë Informatike dhe Administratës Jeton Shaqiri. Nga ministria informojnë se tatimi personalit të ardhurave në sektor do t'i ulë në 0% për vitin 2021 dhe se kjo është një ndër prioritetet të programit qeveritar. Qëllimi i Ministrisë së Shoqërisë Informatike dhe Administratës Shoqërore me qeverinë e Republikës së Maqedonisë së Veriut është të krijohet kapacitete dhe të stimulojnë investime të reja në sektorin të arshëm dhe kjo do të shëndrohet në të ardhme më të madhe për të punësuar në këtë sektor, potencoi Shaqiri. Këto ishin më të reja që kanë ndodhur në vendin, tonë e lajmi do t'i vazhdojmë me aktualitete që kanë të bëjnë për rajonin e Dibrës dhe të Shupës. Në komuna Dibër, që ndërshup dhe Mavrov Rostush, është përshëndetur vendimin brëndshëm qeveritar për ndërprerje në orës policore dhe zjerimin e aktiviteteve të objekteve shërbiese. Në bisedën që patëm me pronar të objekteve shërbiese nga të tre komunat, vlerësoi se tani kur arrin mërgimtarët dhe gurbeqarët, ka një domethënie të madhe zbutja e masave. Pritet rritje të numrit të dasmave, të cilët gjithashtu janë në interes të popullatës. Sërish,
Institucionet kompetente thonë se nevojitet të respektimi masave. Ndërprerja e orës policore dhe zbutja e masave është për shkak të përmirësimit të dukshëm të situatës epidemiologjike në vendin ton e mi ato edhe në vend në rajonin ton. Nga institucionet shëndetësore në Dibër theksoj se shumë mirë është situata epidemiologjike. Si edhe në shkollat të tjera të mesme të vendit edhe në gjimnazin e Dibrës 28 nëntori, sot ishte dita e tretë e paraqitjes për regjistrim në klasët e para. Regjistrimet u realizuan pa problem dhe sipas drejtorit të gjimnazit 28 nëntori Ramadan Imeri, këtë vit shkollor, ministria ka dhënë 3 jeshile për regjistrimin të 272 nxënësve në vitin e parë edhe atë në 8 paralele, që ka të bëjnë 5 paralele në gjuhën shqipe dhe 3 paralele në gjuhën me mësim maqedonase. Regjistrimi në 3 ditët që ka kaluar ishte në afatin e parë, do të ketë edhe 2 afate të tjera, informuan nga gjimnazi 28 nëntori. Qerdhja Breshja në Dibër ka 2 objekte, njëri objekt e mban emrin Breshja, ndërsa objekti tjetër e mban emrin Kolezia. Si pas drejtoreshës së Qerdhes, Airi Edaçi, në kuadër të shumë projekteve për përmirësimin e kushteve për punën në Qerdhe, së shpejti do të filloj sanimi i disa hapësirave në objektin Kolezia. Drejtoresha Edaçi thosë se në sanim është përfshirë edhe pjesë sanitare të fëmijëve. Jemi duke përgatitur edhe klasë të reja, klasë nga projekt Montessori, do renovohen zyra e edukatoreve, zyra e personelit profesional që do të qëndrojte objekti Kolezia edhe koridoret, do bëjmë darjen e elementeve sanitare të banjove të fëmijëve, sepse janë të hapura, ne do bëjmë mbylljen të mbyllura. Udhëheqësia Qerdhes Breshja informoi se sanime të shumta janë realizuar në të dy objektet, gjithashtu në këtë qerdhe të cilët momentalisht e vizitojnë 271 fëmijë nga mosha të ndryshme, vazhdojnë të realizojnë edhe projekte të Erasmus Plus. Kjo qerdhe ka një grup të veçantë në fshatin Skudrinjë në komunën Mavrov-Rostush. Si pas agjensive turistike në Dibër, për çdo ditë është në rritje numri i bashkëqytetarëve tanë që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e që kanë ardhur në vendlindje. Si pas po të njëjtit burim, argimtarën nga Amerika më së shumti vinë në vendin tonë në përmjet aeroporteve Shkup, Sofje, Stambol dhe Tiran. Agjensitë nënvizojnë se i madh është numri i argimtarëve tanë që këtë vit do të qëndrojnë për pushime në vendlindje. Në bisedin që kemi pasur me disa argimtar, veçmas që kanë ardhur në vend lindje u informua se për shkak se gjatë të vitit kaloi pandemia e COVID-19 pa mundësoj ardhjen e tyre, numri më i madh i mërgimtarve tani më kanë pranuar vaksinën kundër COVID-19 dhe kësaj vere ata pushime do t'i kalojnë në vend lindje. Në kuadër të respektimit dhe sanimit të sheshit Skënderbeu në Dibër, këto ditë realizohet sanimi pllakave të dëmtuara në lokacion ku është përmendorja e LNÇ-s dhe fontana e qytetit. Aktivitetet realizohen me intensitet të lartë, ndërsa sanimi është për shkak se në këtë pjesë të sheshit ishin të dëmtuara të gjithë pllakat e mermerit. Gjithashtu ekipet e komunës Dibër këto ditë mbollon edhe lule, ndërsa është paralajmëruar edhe sanimi i fontanës, e cila shfitëzohet masovikisht nga dibranët e veçmas nga vizitorët të Dibrës që vijnë nga komunat përreth. Sipas paralajmërimit të njerëzve të parë të komunës, pos këtij sanimi do të sanojnë edhe fontana në parkun e qytetit. Paraprakisht u realizua rekonstruimi i tërësishëm e tretuarëve në sheshin Skënderbe edhe atë në dy pjesët të parkut. Shikues të respektuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për këtë edicionin informativ. Ju falim dëroj për vëmëndjen, bashkë miru pafshim.